Para ditën e sotme, pran mureve rrethuese të kalasë së qytetit, nxënësit e shkollës nënvjeçare, Turgut Ozal, kanë prezantuar ekspozitën Udhëtarët e Dijes, një mundësi për të shpalosur dijet e marra, ku njohuri teorike kanë gjetur zbatimin në praktik. 10 nxënës të kësaj shkolle u bën pjesë e këtij paneli, që kishte në qendër lëndët shkencore. Por drejtuesen e këtij institucioni arsimor, Frida Merdani, këto punime kanë lidhje me lëndët që zhvillohen gjatë vitit mësimor. Aktiviteti Udhëtarët e Dijes është sot këtu me punime të nxënësve në lëndë të ndryshme. Neve gjatë vitit shkollor kemi muajt e lëndëve ku çdo lëndë zhvillon aktivitete të ndryshme, qoftë konkurse, qoftë projekte dhe më radh. Duke qenë se jemi në fundin e semestrit, trimestrit të dytë, një pjesë e punimeve që janë bërë gjatë vitit janë të shpalosura sot këtu, duke përfshirë pjesën më të madhe të lëndëve. Është aktiviteti i zhvilluar nga shkolla nënvjeçare Turgut Ozal, krahas punimeve dhe më radh, në disa stenda janë të shpalosura dhe platformat e ndryshme që ne përdorim, siç është ai Excel që ka të bëjë me është një platformë matematikore, Mayon është një platformë që ka libra në anglisht ku flitet, më thënë ku lexojnë nxënësit dhe dëgjojnë audio libra të ndryshme në anglisht dhe të tjera. Ky është viti i dytë radhazi që organizohet paneli Udhëtarët e Dijes.